Shqipëria renditet e 20 në botë për sa i përket kërcënimeve që i kanosen nga jashtë. Vendi është përmirësuar me 6 pozicione në krahasim me vitin 2024, që tregon një rritje të sigurisë dhe paqes. Sipas Normandi Index 2025 të përgatitur nga Shërbimi Kërkimor i Parlamentit Evropian, Kosova dhe më pas Shqipëria kryesojnë rajonin e Ballkanit për nivelin më të ulët të kërcënimeve strategjike ndaj paqes dhe demokracisë. Kosova renditet e 13 në botë dhe e para në Ballkanin Perëndimor për siguri strategjike. Shteti motor pozicionohet në mesin e 10% vendeve më të sigurta në botë. Direkt pas Shqipërisë vjen Mali i Zi, ndërsa Maqedonia e Veriut pozicionohet në vendin e 26. Nga ana tjetër, Serbia renditet e fundit në Ballkanin Perëndimor, që tregon një ulje të sigurisë dhe rritje të kërcënimeve që i kanosin këtij shteti. Që nga fundi i luftrave ballkanike në fillim të viteve 90, Shqipëria ka bërë përparim të rëndësishëm në reformat politike dhe ekonomike, saqë u bashkua NATO-s në prill 2009 dhe hapi bisedimet me Bashkimin Evropian për anëtarësim në mars 2020. Shqipëria është një shembull i qartë i tolerancës dhe diversitetit fetar, thot indeksi. Pavarësisht kësaj, vendi ende përballet me pengesa të konsiderueshme ekonomike dhe demokratike, si dhe sfida të lidhura me proceset demokratike. Rreziku më i madh vjen nga pikërisht proceset demokratike. Zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë më 11 maj 2025 ishin konkurruese dhe të menaxhuara profesionalisht, por ato u zhvilluan në një mjedis shumë të polarizuar dhe garuesit nuk gëzuan një fushë loje të barabartë, theksohet në indeks. Krizat ekonomike shfaqen si rreziku i dytë më i madh, ndjekur nga brishtësia e shtetit, siguria kibernetike, ndryshimet klimatike dhe krimi.